Ça doit être Couche-Toi. Вайчик микрофон. Ні, 2, 3, проба. Po, poi provo në mikrofone, ku jeni ju? Më punon kjo fishe. Jo, që t'lutëm, do t'i kishe bërë këtë gjëra më përpara. Po mirë, se më thirrë me shpejt, çfarë të bëjë unë të shi? 1, 2, 3, proba, 1, 2, 3. Lakve. Si pas dëshmitarve, avioni ka rënë pikjat, ndërsa kulla e kontrolit... Nuk ti qarë, do të bëj stand-upin unë Gjergji. Po qa ke pse bërte të ashe? Po stand-upin me që të bëj unë? Bëj me qa dush, se pëse më tjere me nga që fe, qa të bëj se? Ku? Pa, edhe pak, arritëm. Alo? A 1, 2, 3, prova, Gjergji të lutëm do bëj stand-upin. Okej, po bëja provat e mikrofonit, po po. Po është lajmi ditës, e kupton, duhet të marrë lajmi ditës. Alo, ha, rrugës jemi rrugës, ku jeni juve? Po prapë më ka shumë trafik, po të në kemi ngjenim në trafik. Por hipotezat e para janë hedhur. Arsyeja me mundsh me aksidentit, po kërkohet tek moti keq me dëbor, e si do mos... Kam haruar kasetën. Ka haruar kasetën, e? Po pra pas kam haruar kasetën. Ka haruar kasetën, Gjergji, Gjergji ka haruar kasetën. Po mjaft tash se e morëm vesh, do të ja shpërndash gjithë botës. Po gjithsinë e mban ti. Në rregull? Unë dua lajmin e ditës. Me lajmi Gjergj nuk ka kaset. E si do ta kapësh lajmin? Ka trafik, do fluturosh, s'ke kaset, po ndaloje këtë makinë. Ndaloje. Kthe makinën. Nuk e kthe makinën. Duhet kthesh, të lutem duhet kthesh. Jo, nuk kthe. Të lutem ktheu, duhet marrim kasetën. Na, shoru atje. Mare, që ndodhi më? Ke blu të këtë? Po. Mare. Ka të gjë? As gjë. Lajmi ditës pa imazh. Mare. Po, të të të. Po, ardi. Ja, po mundohemi, po asin nga televizionet se ka kapur. Në regull. Po ju që ishin me nxarje, si vepruat? Së kërë zgërja zgjë. Në dipëse. Po që tha Ardi? Ardi tha sa do që të kushtoj. Shtu tha Ardi, nuk ka imazh, si do ta bëjmë për imazhin? Kam mbaruar gjithçka. Kam mbaruar gjithçka zoti, lutem mos. E kam unë imazh. Jo, jo, me celular nuk ka bën punë. Jo. Vamos, Gjergjo. Vamos.
Lidhëm me gazetarën të numërit kunatit tëmë. Kuptoj. Bëjnë doj lekë, a? Okej. E gjërgji. Hajde se e gjithë. E gjithëm. Po më nuk shudo hamë ne, gjithmonë në orën 6:30? As drek, as darkë? Ne ka ftuar mami për darkë sot. Po? Si po? Po ti nuk vjen se je shumë i zënë në punë. Je shumë i zënë. Asaj do t'i bëjë qefi për ty. Sepse t'kemi edhe drejtor informacion. Qfar? Qërkullon e matë sesis nga legja. Qa bërë ti njërë? Mirë. Ka ne vend punën e nga ty? Ti e ke një vend punën, apo jo? Na shkurtuan gjithë. Morën me vetë edhe tjerët. Mm-hmm. Sa po futën hun, pra kritia. Mirë që e thua dhe vetë. Do me thënë të të marë ty në punë edhe të falimentoj dhe unë, e? Di që me ty mund bëj një reality show të paparun. Të vede një kameraman nga mrapa. Një animator që nuk e di që po bën një reality show. Do t'i shterësi më me fatë në botë. Terësi që përfiton nga fatë i ti i zi. Mirë, mirë, harë se flasim. Hajde, qau, mërë. Qau. Tako, terësi. Të ka ardhë një mesazh. Nga mesaj punë. Po, ati punë punë. Hape ti. Hape. Jo, vërtet, punë të mërshme. Duhet të shkojnë në redaksi për specialen. Shemi më bonë. Ashtu rri, bukur. Jo, jo. Provojmë njerë, duhet jetë bukur. Së përqenë të ashove shtrukin të nga jashtë? Si do mos ku është i zhveshur. Dhe që është kamera e intimitetit tonë? Të mërzit e se nuk lasht të më qëroja? Qëke? Qështaj mesaj? Duhet e iki në punë. Atiri, qëfar në të është gëndë? Kanë dhe të linjën e gjyshës. Qa ditë sot, që në gjes, nësha duke esë me biciklet në rrugë tina, ku të deshë më shtypi i makinë. Gjo, plak, asë në rrugë në zinë i muratë. Jo, që të dinë darkë e farë, më pritë cilularën. Që të dinë darkë, po. Se qa mungoj gjo më duke, da? Mungoj, fejti. Mungoj, kem jetim.
Çikleta? Pa fat fare dhe bicikleta. Bicikleta pa fat apo ta. Sigur mos mjaftonin gjitha këto, thot sot mas ditë ustaj që bicikleta zbohet më. Bo. Bicikleta, kupto? Biciklet pa fat. E kam fik fare më. Më mirë, rrik ti lagjeve neve. Po po. Kupto se shko për dallë ndodhin gjona te lashe. Me gjithë të gjona që ndodhin ty, kishim bënë një tregim ona, ha? Film tja kishim. I ke? E, me nuk është kishë ide filmit. A. Së shë të pjeshe. Nga ditë që nuk ta eqë petë në në bëndë, ha? Në bëndë. E, mërë dhe shë ishte ndodhë sot, ma. Qera. Bëj shumë kujdes. Ahon dhe t'je seriose, një gjaj shumë rëndë, ndihmi televizionin pa që transmetën në skupë. Mirë që kanë shpikur këta qirin të me numra, se do këshim djegu shpikur. U, imagino a shtarë e qiria. Gjithë nadhë, ndje pa gjumë. Më dhim të ia. Ku më gjenë dhe mund gjithë të gjonë, mërë po. Gjithë e telefon shpartë të parku. Pas ka ardhe i mesash. Ue, kjo gjoja! O pa, me pjago, së kështë mërë veshë? Jega, fut këpë varë, he? Më trego nësë. Ere të kishe, mami? Kisa. Avash, avash. Avash, të dovi njerëzit. Uf, të vdekshën, të vdekshën. Komë shfaqen, mo që i thoi qëra njerë. Shqipërianit dashurirë në mes detarë të shumë të spotin në njëri televizivi Shqipërisë, të cili përmëdhën... Në që programi e kam bërë? Qikë me që programi e kam bërë? Në, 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 e unë së të këmë të qimë mërë, edhe po që ishe shku gjithë të rronës. Përveç të rrëqive kulturore, shionë edhe aktivitetet sportive. Të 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 tjerë. Hmm, e sigur gjotë të të të? Sigurisht. Këtë nuk e skupë, e shumë rëndësishme. Për nuk e dhamë ne do japën tjertë. Edhe ne nuk mund të metëm i mbrava. Po familjarët. Hajde. Alma, për 3 sekonda në transmitim. Hajde të shohim çka bën Bajama. U, ishte speciale në ikon. Hajde, Ardo, hajde. Pra ndaj s'ka ardhur ky? Kërë shmendur fare, s'ka me limit, gjdo pis leke dhe nëzirë në ekran. Për para, bën gjithka. Sotir, ne me atë jeton, në regu? Pastaj televizionet kështu e kam. Mama, apë e pak nëse e ti nga amës. Jo, në, e sa vërë, s'ka. Po edhe dhurata tuaja, Ardi i paguan. O. Ku jetë leke ti? Ku jetë leke të bashkë? Sotir, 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 Amo se ka gjithuar në qarje. Qërë thua? Gjiro dhe ti se të paguan dhe emri. Amos. Kja të ne? Amos! Lidja! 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 Darga, gati. Qa pati? Qa pati? Nuk e ti, e gjithë kjo prej celularë.